prismos. Satkambedo iš akuo. Iš ganiešo. Satkamparni. Partij demokratike. E cila, ka shvinyuja në mënyrë tragike. Kam para të skenat ku mulnoka gjitë shpërmi kanxhella. Ku tjerë gjiteshin në përmjet të shtyrave nga të ndënjurat. Në dritaret e selisë, lindita Nikolës. Ku sileshin rrotull dhe kryetrimi i trimave të demokracisë antikomunisti i regjur, i fundit i mbetur në kontinentin plak, mban të fjalim nga dritarja e hapur e katit parë të kuvendit të Shqipërisë për para medjave të kapur nga mafia. Dhe të gjitha këto i krahasoja me shtatorin, me 14 shtatorin e vitit 1998. Atëherë kur Sali Berisha ju priu turmave të cilët bombarduan kryeministrin, shkuan njerë në fillim me arkivolin e Azemadejit, po orzuan dhe pastaj mbas ju të roqen e sulmuan me tanke, me bazuka, me kalashnikov, me bomba, me zjarë, me hekura. E shkyn, e morën, dhe pastaj e shkatruan, e dhjen komplet, si kryeministri. Pastaj morën selim e parlamentit, e shkatruan, e hapën, e dhjen edhe ata. E morën me forcë, me tanke, me bomba, me bazuka. Pasta e morën televizionin, nuk di e dhjen komplet, por e morën. Ajo ishte partia e vërtet demokratike. Ajo ishte partia e Sali Berishës. E tash ju detyrova të shikoj një parti e cilë ngjitet në përmjet kondicionerve me gjinsa 1500 euro, këpuc 500 euro. Këmisha 500 euro, gjaketa 1000 euro, duke i shtyrë njëri tjetrin nga mbrapanicat, duke hypur në bërë kanxhella, kur në 1998 ishte kryetar djali e Tem Gjenushit, kurse tash është vetëm Lindita Nikolla, dhe i hynë në kuvend në përmet kanxhellave, dhe kush kryetrimi, mulnoka. Imagino këto pamje të shëmtuara, dëshpëruse, ti krahasosh me ato të 98-ës, me bazuka, me zjarë, me heku, me tanke, me kalashnikov, të gjithë që hynë brënda në kryeministri, në selinë e kuvendit, dhe aty e dhjesin, e prishin, e shkatrojnë, e marrin, e furor popullet, e trimri, në 2023, të krejur, me këpuc 500 euro, para kamerave, në përkanxhella, në katë parë, hapin dritaren, atëre të pa krejur, të pa lam, të rënuar, po trima, me armë, me tanke, ja kishin marrë da armët, ja kishin marrë pushkët gardës, dhe gardëve e la, merrini. Ato s'nano ikë nga Afrika, e gjithë qeveria iku nga Afrika, kuvendi iku nga Afrika, të gjithë, shteti ra, e mori Sali Berisha, mori dhe televizionin, dole dhe proklamuan fitoren e madhe demokracisë, kurse dhe si nga kanxhellat, në përmjet shtyrjes, në përmjet kondicionerve, me gjinsa 1500 herësh, duke shtyrë njëri tjetërin nga të ndenjërat. Shumë dëshpëruse. Krahasova dy partit, për nuk kanë krahasim.
krasova atë Saliberis, zgalim, që mori shtetin mërënda një ore, me Saliberisën që manë fjalim para medjave të kapura nga mafja në pushtet. I vetëmi antikomunistin betur në kontinentin plak. Për mua është dëshpëruse, jashtë zakonisht dëshpëruse. Nuk e imaginoja se ka shkuar deri këtu puna e Partisë Demokratike. Nuk e imaginoja se do të kalojnë kangjellat, se nuk e le Lindita Nikolla. Nuk e imaginoja këtë. Sepse në sytë e mi, ndryshimi është i jashtëzakonshëm. Edhe vendosje demokracia atëherë me tanket, me armë, dhe tani duke u ngjitur nëpërmjet kondicionerëve dhe shtyrë njëri tjetrin në përbythje njëri tjetrit për turpe për faqet zez. Ato trima cilat qëllonin mi kryeministri dhe mi kuvend me bacu, tani duke shtyrë njëri tjetrin përbythësh. Kjo ishte shumë dëshpëruese për mu, jashtë zakonisht dëshpëruese për mu. Edhe për partin, edhe për Sali Berishën. Dhe nuk e di, a do kemë më shpresë që të shkoj atë parti, atë para 25 vjetëve, të shofë ma. Ne kemi humbur atë trimëri, atë parti, dhe atë njëri. Ato nuk janë ma. Nuk është ashtë hija atyre. Dhe kjo është jashtëzakonisht dëshpëruese. Më vjen keq, miqtë. Është një ndryshim radikal i Partisë Demokratike dhe i Sali Berishës. Kjo është e vërtetë. Shumë e hidhur, po kjo është e vërtetë.